për ajo linjën të këte, po shien shumë njerëz moti mirë, qka kemi edhe kryetari, befasia. Po e këzona moti mirë, njerëz shumë, jë mbletë, jë mbletë për gjatë bukra që për organizonë faktikisht të vit e kryqiteti edhe po, befasia kemi kryetarin, po sot dhëtë nga fjatë për aktivitetin që përba street party këtu në rrugët e shkollës Elina Gjika, po për gjitha të detaje që shka shku sot kërë organizim, dhëtë nga fjatë më smiri vetë kryetari komunës së Prishtinës, zotë Parim Rama. Zotë Rama, falinderit shumë. Falinderit për prezencën tuaj këtu në shkollën Elina Gjika. Jemi të po një testu të smurë të zonë hapsira për në kërë një atësë si grupë për fritonë gjatë orare të shkollës, ku ma gjatë dhe kërëtim në shkollë dhe kërëtari për shkollës, dhe kërëtim do pafera dhe zona, ku ndihen mitë të anë si grupë, po ashtu dhe prindë, ndihen si grupë për një atësë shkollë, dhe këtë vendosë me bojë dhe një, ashtu një festival për rrugës, për kanë, për pramber, si pjesë Prishtina pramberore, në festivalin e të pramberës në Prishtin. Do të flasim edhe për aktivitetin që jetë njesër dhe mas njesër, po të bëhalim i sot, që shkoj gjithë organizime, si ka lundë dësa me gjithë të atëmi që kanë qenë këtë, edhe që vishë të feedback, u e që të tjarë. Një feedback shumë pozitiv, një prezër në vërta e lëmë dhe të mitë që janë dojnë marës edhe të prindë të dhe qytetarët, të që të shkoprentojmë, që një feedback shumë pozitiv. Këto testet të dhe në rapsina republike që jemi duke i bërë, janë duke i marë një shumë pozitive, për arsye se që të stash qyteti duhet të jetë, qyteti duhet të jetë qytetarve, qyteti duhet të jetë i fëmijëve tonë, rapsina republike duhet të jetë qytetarve, e makinat të jetë mirë të tretat, pra qytetari i pari, si që në përmë të dhe këtë do të bëjmë. Elena Gjika është test i pari shkollave, këtë do të bëjmë edhe në për shumë shkolla tjera, pra të kërjojmë zona të sigurta për fëmijët të anë, për se cilë e shkollë. Do të të aktivitetit të tjera, do të vazhdojmë prapë edhe në qendra tjera. Ha të t'mallim dhe fakt të që të bali Prishtinës i pranverës, pa të kërështë të bëhet edhe të shkullë të djelen, dhe të qëtë edhe aty aktivitetit të shumë. Po dhe aty dhe kemi aktivitetit të shumë ta, pra kemi mbyllë qendrën e Prishtinës, kemi mbyllë për makina, dhe shta kemi hapë për qytetarë, po ashtu kemi në pasë dhe transport alternativ, si e-scooters, bicycles, bicikleta elektronike, po e skuter elektronik, për me shkullësu për qytetarët, i ftojmë të gjithë qytetarët e Prishtinës në bashkëtojnë në festivali aty në rrugë, në hapsira publike, në kam e pasë edhe organizime të ndryshme, si basketball, football, ping-pong, lojra të ndryshme për fëmi, pra aktivitetet të ndryshme për me transportu Prishtinë në Prishtinë të mërjetimeve. Në pashtu edhe të esti i radhës, ta është ma që shumë marë informata edhe për sakta rrët para disa janë që të suan për e farë transportimin e rrugës në një farëshe, dhe da bëjmë të edhe nesër e mas nesër, ta është ma që shumë të kemi informata edhe me të sakta, kërë marë disa janë në shtesë, do dhe ashojnë edhe nesër të mjërë që për një kërut për ore, për shumë të bëjmë këtë permanente, pra hapri mapsina, pari mapsina prapa, për transport alternativ, për të mësor, për të të me të mirë, të rëjë mapsina të sigurta që ka projektojnë që të jetën sa në mirë. E për fund kryetarën, dhe shta pas kërë tjetë, veqë që kemi pa që kini njësë me i përdojnë në komunë, mbetet një gjithje efikasë ose duhur anëtotë për Për me cilë ato përveç dëshënë që të arinë? Ta shkemi edhe në dizajnim, edhe në aspektin dhe parametrave të materialeve, për materialet në operacinë atletike, transformimit të asfaltit në për zonat, në qerëpërta, në për shtigjet të qiteteve të trotinetave, pra kjo është një bërë pashtu që në momentin kër edhe dizajnet të janë gati, në do të shpallëma për të gjithirën edhe për ditën, që të kemi një pashtë për septemi, që të marim, faktikisht marim intervenimit të përpashta për të mirën e asë që qytetarë të Prishtinës për të mirën e Prishtinës. Sot të gjinë ndjerën do shtasi më smirë, të pranë të rëfmive edhe një atmosferë që i përëndjimë. Atmosfera fantastike, si shpo shumë edhe vetë, shpresoj që kështu do të transformojmë gjithë Prishtinë, të kemi një atmosferë tjilë, gjdo cëmë të Prishtinës. Falinderit shumë, Kryetar. Falinderit. E këzona, nëse pëmë dëgjën në këtë momente, këtu kemi pak zhurë, atmosferë e mirë, e fmi njaftë, njaftë lukëtur, ndoshtë ta mjëllon veç pak me pamje edhe, po ka lëvinit e kjo në studio. Këtë
që i knaqen çdo festë në krye qytet, edhe padyshim që po i knaqen edhe festës së rrugës, që kjo ka me vazhdu si diçka tradicionale. Çu ka thonë edhe Djeplumbe, edhe tash kryetuari tha që po jap shije Prishtinës edhe po i shton ngjyrat.